Ndodh shpesh që personazhet publik të kenë përplasje idesh dhe stilesh ku ndodh në botë dhe në Shqipëri, po e po duke patur pak dyqane ku mund të zgjedhësh veshjet e duhura. Këtë herë është radha e Bora Zemani dhe Rudina Dembacaj në një arc të shkurtër kohort, të kenë veshur të njëjtin fustan me lule, njëra në emision dhe tjetra në përditshmëri. Kote fundit, gocat kanë bërë zing edhe me modelin me bajluke. Rudina në fakt ka më shumë se një vit, ndërsa Bora jashtë bashkuar këto ditë grupit të vajzave me bajluke.